rajon në fakt dhe shohim pak se si do të jetë, si do të fillojë kjo javë, pam në vendin ton, por tanja në rajon si do të jetë. Tanja kishte drejt për Kosovën, ishte fantastike, ishte fantastike moti. Do në paraqitje. Të kam kujtuar në pe kur shndrinin rrezat e diellit edhe ishte aq ngrohtë tash tanja. Tash edhe fotot tuaja të skuadrës që kishte dëbor, po ishte diell e këndshëm. Në fakt, Mëngjesi besoj që ka qenë i ftohtë, por rreth orës 9:30 ndryshon situata. E njëjta situata do të jetë edhe sot, por edhe përgjithsisht gjatë kësaj jave, të paktën në tre vende të fqin të Shqipërisë, Malizi, Kosovë dhe Maqedoni e Veriut, ku termometri i Mëngjesit qëndron rreth -3 për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, ndërsa në Malin e Zi minimumi do të ruajë një vlerë prej -5°C, kjo në zonat e thella të verilindjes së Malit të Zi, sikundër kemi në veri verilindje të Kosovës, por edhe në veri verilindje të Maqedonisë së Veriut shënohen këto vlera minimale. Përgjithsisht në mesditë do të ketë temperatura të larta për shkak të kthjellimeve të cilat mbizotrojnë pjesën më të madhe të orëve të ditës së sotme në Malin e Zi, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Do të kemi maksimume deri në 15 apo 16°C për Kosovën, e njëjta situatë 16 apo mbi 16°C për Maqedoninë e Veriut, e njëjta vlerë maksimale pritet edhe për Malin e Zi dhe kryesisht në gjysmën jugore të tij do të kemi rreth 16°C për Malin e Zi sot në mesditë. Rikujtojmë që territor shqiptar shënon -2 vlerë më të ulët sot, ndërsa maksimumi në territor do të ngjitet në 18-19°C për disa qytete të shtrirës perëndimore. Kësh informacioni për rajonin. Dhe kemi hyrë në një javë fantastike për udhëtimet tona pa bilet. Jo, më thënë, elam ato ishit britanikë. Elam zytësin, vranësira, lakështirën dhe erat nga deti deri. Isha iku ande nga Britania ta një, apo vazhdojmë? Britania dhe një pjesë e mire perëndimit e Europës, do thëmë pafundësisht gjatë gjithë që nga vjeshta është goditur her pas here, është bombarduar me sui ciklonare. Po ku shkon ajo tani apo zhduket fare? Jo, do ta lëm për një ditë tjetër sepse unë dua që sot të shkojmë në Las Palmas në Gran Canaria. Shumë atëherë ja ku e kemi dhe në art. Unë e kam zgjedhur. Po nxitojmë për të shkuar në verë, më duket ajo. 14 gradë shënon mëngjesi, një temperaturë fantastike dhe 24°C në orët e mesditës. Të paktën deri të njëjtën, Las Palmas do të jetë vetëm diell, temperaturat larta. Është qendra e Gran Canarias, është një zonë e cila ka mbi 300 ditë me diell. Kështu që Olona do ta mendosh mirë. Për të blerë në një shtëpi të vogël. Jo me jo. Me një borë të vogël. Po të vogël fare. Po, mendo, 300 deri në 320 ditë me vetëm me diell dhe do të thonë muaj më të ftohtë, muaj më të ftohtë ka shkurtin dhe shikoni çfarë temperatura është. Kjo është më e ftohtë atë, ha. Bukur. Dakor, direkt tani zhytemi këtu sepse kemi shumë për të parë dhe premton. Është fantastik. Destinacion plazhe me rër të art, me rër bojqel, roz, të bardh, të gjitha ngjyra, do të thonë si që i quajnë ato kosta azul, kosta doro, kosta blanka, bla bla bla, të gjitha ngjyrat e plazheve janë. Tanja, shkojmë i lejmë komendet, i shkojmë të futemi atje me kokë në Las Palmas, shkojmë se si është qyteti nga brenda.